Edhe sot, sikur se dje, punëtorët e Trepqës, organizuar nga sindikata e Trepqës, mbajtën grevën një orëshe që nisi në orën 8. Ata po kundërshtojnë projekt statutin e Trepqës të nxjerrë nga qeveria. Thonë se nuk janë përfshirë vërejtjet dhe kërkesat e tyre. Ne kemi dorëzuar dy draft statuta në Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, ku qeveria nuk e ka marrë për bazë vërejtjet dhe kërkesat tona, edhe ka miratuar një draft i cili shkon në Komisionin Parlamentar. Kërkesat tona janë në 6, ku parashihen vend burimet për rreth minjerave, nuk i kanë futë në njësit biznesore që i parashe, na jem të rëzikum të gjitha këto vend burime që jenë të hëllumtura nga Trepë, kanë të armen mune me metë jashtë këti procesi ose jashtë i draft statutit. Gjithësësi janë edhe kërkesat e minatorve, ligji pensione me 70% të pagës, mosha 55-55, ligji për invalid, stazhi i punës për vitet 89-89 numëruës, stazhi beneficum, sigurimi shëndetësor edhe në punë, edhe shpenzioni familjar. Kryetari sindikatës së pavarur të minatorve të Trepqës, Shyqri Sadiku, tha se japin qeverisë afat deri të hënën e ardhshme që t'i përfshi edhe kërkesat e tyre në projekt statut të Trepqës. Nëse kalon këtë draft statut në këtë dy njësi biznesore, veç minjera Santërgut dhe minjera Artanës dhe Kishnizës, unë mendoj që është edhe fundi Trepqës, se Trepqëja i ka diku 27 asete. Nëse nuk merën për bazë të kërkesa që një etike për minatorë, situata dhe të eskaloj, ose dhe të shkohet në greve të përgjithme, ose protest në rrugë para qeverisë në Prishtinë. Pas grevës një orëshe, cila u mbajt në të gjitha njësitë e Trepqës, në Kosovë minatorët dhe stafi tjetër janë kthyer punës.